Телефон, це капіл, та ж ти, кідвак? Мумри, пань Зобш. Алло! По! Авдія, вед Авдія! Е ти? Чи Рифади? Куї? А й ти бурі, а й мартути! Цела Рифади? Де? Мозбай! Ку-ку-ку-ку! Мейер! Мейер! Чекай, Минутом! Притом, минут! Ку! Хайде! А чекай, де притом? Де ціля не хіти? Хайде! Чекай, Рифадія пом'єн в ло! Ку мене, та? Йо мене твому марту! Кої любе ти? Се комот лів дубець, си джоя ї! Оса та шпія епшорона, на ме їх хіч! Пошко калдзи бобес, че соте под марту оту дьоли! Ва боб! Бобе! Ва боб! Ва боб! Ой, Рифад! Ох, курта дон та дон! E ta shti ti marone që të lullat në në steme? Ha? Ti fshika pak? Ah, Rifadi, oj, zemër! Qështë këm ka lukit jetë me ta? E më rafdë zemërë, që se këta ma herë të... Shampon e mërëm. Apo që e mërëm? Milo e antë. E mërëm? E jo në antë. Po, hazda. Qaj, mene kësi përdi? Me dëvërti që kërë alë marketi paska senet e mija. Po, bërë dhe liri paska, a përshet? U me shku të apetit? Një përshet. O, me përdu. Po, për? Po, do, e po, të pishë. A, lëvë, që dy sa që të më kërdu shpirtë. E, të stafin të anë pa. Mish? Bëllër u mërzit. Pse me pas pos bo bem kësi brasni po kanë flenë kast të nërë. Oj, gru, nuk e dita që ka hi e ka. Qërë të fardhu me godetëm? E, Marisa... Edhe ndosëm për që to? Valla, pa, që ke shumë. Kanë flenë kast, bo bërë, të jemi në po flenë me pinrojnë. Me po me të në pasyre. Jaj, kur të këqërës të qërë, veç. Hajde shkojmë, gru, ali. Gjika që të kjerë. Po dyër të trëllan dyër, nuk jam ta kap gjika. O, po harë. Gjithë e kom të shtetë trëllan. Dyër, po dyër. Dyër? E ne më me dyër dhe dritare dhe prezore. Po, po trija, trija. E, lusë në pëjqësa. Bobe! Bobe! Ua, Bob! Foja, foja! Po martuat Avdija! Që në Avdirej? Avdija jërë! Po që që që? Po sonë të e Robin shkoj me morë, që që tash dullë? Që ishme kënë o të lej? Po që ashtu që tash e t'jiri Robin vetë, a që tash e bjerë? Po bom! Që që që? A për tjera të erona tu me tupona? Po mërë? Thirët e kollëm sonë të krejtë, o për tjire të erona që tu! Allah, Allah, Allah!